të ndërshëm. Gjithashtu për ta sfiduar shejtanin, komplotët dhe kurthët e tij, është që të largohemi polemikave. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që transmeton Aisha, njerëzit burrat më të urrejtur tek Allahu azza wa jall janë burrat më të urrejtur tek Allahu azza wa jall janë kundërshtarët e përbetuar, ata të cilët i ka përshkujt me cilësi të munafik këllëkut, i ka përshkujt me cilësi munafik këllëkut, që thot pe amir Allah, kush i ka katër gjona, nëse i posedon të të katërt, është munafik i sinqert. Nëse nuk e ka njonën prej atinue, ka munafik këllëk atë sa ka. Tha nëse ja lën diçka në manet, ta trafton. Tha nëse flet, gënje. Nëse premton, nuk realizon. Tha nëse polemizon, shka të rron, nga të rron. Pra në polemika jashtë, me me dhe vetë me vetja. A pe ameri Allah tja ka garantu një shtëpi, një palat në gjennet, a i që e len polemikën, a i që i len dialogët, edhe kur ashtë në hak. Nëse e din se polemika jote veç anë që i prish zemrët, se polemika anë që e nëzit u rejt, polemika anë që i prish nefës, polemika anë që e cila ta prish zemrën, polemika anë që ajo e cila ndoshta të ban të urejsh të vërtetën të qartë. Di polemizojnë si që li të ndonë të nga njën gjetëri. E më të urejtër të Allahut janë ata që cilët kanë dëshirë të polemizojnë. Më të urejtër për çka? Për çka këse ndoshta i shfaqet e vërtetë a mbajsan gjengje me pranun, për çka këse të na i thojnë e pa dhe hupi. Hupin polemik. Pra do leo të ndërsh, nuk ka të drejta të polemizon. As për dinin Allah, vetëm ata që cilët janë të gatshëm të pranojnë të vërtetën edhe prej kundër shtarit, për çka këse e vërteta është ma e dashën në zemrat e tyre se çdo s'ka. Ka mundësi ki ta urejnë të vërtetën e të ostaj të banë pjesë në aditin e pejgamberit Allah që tha, nuk ka për të hinë gjennet a i cili ka një grimës krije lartësie në zemrën e vetë. Njani prej sahabëve tha, ja Rasul Allah, a mos baj pjesë unë në ta? Tha përse, tha kam dëshirë të vishë mirë, kam dëshirë që ti kem këpucat e mira. Tha jo, Allahu është i bukur dhe i donë të bukurit. Krije lartëja është a i cilit e urren, e menjanon të vërtetën hakun dhe i shtip njerëzit, i përbuz, i nënvlerëson njerëzit. Kja është krije lartë, kja është aj krije lartë. Për atë e pytën e Busovionin si arritë këtë pozit të lartë, që u gunderoshe nga të gjithë, tha nuk kam polemizu me askend, nuk kam polemizu me askend, vetëm kam lon hapder të pajtimit apo të bashkimit. Këtë polemizosh di kanë, apo ku ta urejsh dikan, mos e urej krejtësisht. Le hapësirë të pajtimit, dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot ahbib habibeke haunan ma. Kur ta dush dikan duhe ka dal, se ka mundësi të jetë dhe të bëhat armiki jot një dit. Dhe ku ta urejsh dikan, ureje nga dal, mos e urej krejtësisht, se ka mundësi një dit bëhat miki jot. Lusim Allahun azza wa jall që Allahu të nëmbron nga komplotet, intrigat dhe kurthat e shejtanit.